Pavarësisht se nga ana e qeverisë për disa ditë është shkërkuar mbyllja e subjekteve tregtare të cilat nuk funksionojnë si farmaci, si furrë buka apo ushqimore, në tregun e Zdralës në qytetin e Shkodrës situata paraqitet krejt ndryshe. Pamja pasmije ngjan një ditë normale, ku pjesa më e madhe e dyqaneve janë të hapura. Shkodranët vazhdojnë të jenë të bindur mbi imunitetin që kanë ndaj koronavirusit. Tregu i Zdralës ditën e sotme i ka ngjarë një ditë normale, ku qytetarët shkodranë kanë zgjedhur të bëjnë pazarat e tyre larg çdo shqetësimi. Bëjmë pazarin që këta me bota, që do të bëjmë, tash dihet se pa, dihet ashtu është, po është, ama s'pa këna frikë, i shola këna zotin e tjë njëllët. Por me qa shofën është, pa regullë të shminët. Pa regullë të shumë, asë kujdesët, kush asë vjenë kontrol, kush asë shqyqërë zotit, dhe të shumë, unë jam 82 vjeç, dhe të shumë në ka kapë gjamë, asaj si dhjet. Se duhet marë masat, nësi njërës pa, duhet, atër vinë, ata ma vonë, mjekte, autoritetet, po na jena, duhet të jena në nëndryqëm na. Kur kena nevojë talim? Më nëna, po prap nevoja, s'ka gjyë që duhet dalë se zbanë. Ata duken të palëkundur për balë reziku që paraqet për hapi akti virusi, kryesisht tek moshet e treta. Në një kohë kur apeli më i madh për qëndrohet tek qëndrimi në shtëpi dhe izolimi sa më shumë të jetë i mundur, shkodranët kanë zgjedhur të jetojnë jetën si normalisht, ku një pjesë e bizneseve vazhdojnë akoma aktivitetin e tyre, dhe të tjerët bëjnë blerjet e përditshmërisë, këto ditë me një ndryshim të vetëm, ku nuk lejohet të lëvizin me makina private, por vetëm në këmbë ose me biçikleta.